Megjithëse mësosh edhe gjuhë huaje, në fakt, mësoshe. Në atë i ka të gjuhë huaje, e kam mësu shumë tinë, sa të jesë nuk e lejonin. E kuptojnë, e kuptojnë, në sensin. E hunga ishte kështu, kanë kanë të nalu me gjuhë, vetëm rusisht. A rusisht ja ishte nevojshme? Jo nevojshme, ishte urën. Rusisht kena pas në shkollë, se zbanë rusisht. Mande u hapa anglishtja, edhe në rolet të së kam bërë imitime. Para se të kalosh atë, rusishtën e marrë mend? Pasi, gjutë, noti, shoferi, bicikleta nuk harrojë. Na imitosh pak atë aksendin në rusë, tekstin në rusë? Me imitua me të folë për e mend? Ju e keni ndorë, ju e një këpojnë një. Tak të është, na përfëgjaj të kajtë stajgjerë, një përgjesë të të bajnë havoj e tisa të zëve të sot, e shizë një sjatë spjatu dhe gudë, no. Përgjaj që këllovë në, va. Anglisht? Anglisht, ja, ha. Anglisht, anglese apo amerikanëse? Anglese më mirë? Anglese. I told me to stay tall, me breaking. Lasë, si të resistë në basën, batin të më, balat. Japonese? Tirin, sërën, nëni, unë, unë, i sërë gila. Sama një qënë më auka kuatë të të tangu. Shqibi në mëndë sërë në iti. Një në akata, akete anë një akata. Frëngjisht? Je pas passant, je ne comprends pas mes parures, donc c'est dans ton truc. Vous voulez pas vous laisser entre un reporter à la télévision, tu sais pas, tu nous lis. Gréchiste? Et elle a qu'à la policare de l'île, il paraît super. C'est très albaricon, sauf Caristopoli. Ah, mais, ou allez à l'âme, il y a un blabla, il y a un bip. Eh, il y a un bip, ah, bises, ah, bibe, quoi, à tête, n'aide, à m'aide, n'aide. Coran, c'est dit? Kanëse, jo, po më të për kinese. Kinese. Si i të më këmë qa, të si të në këngë të taja, e në të këmë bingon së në të puqinë, së të në shohë, jo, no. Gjermanisht? Ja, da se së majnë, shpajë, ish kanë dojsh su, 1925 në ishap dojsh këderan. Wir sind sehr gut in Ordnung. Fantastike. Kërë plaka, para 8 vjetëve, plaka. E bëm një lapsës. Të shumë. Kam këtë gjithë 25 vjetë që në dalë në pensione dhe mëra shëmijë cerebrale të i ba sfaqen në datër për fëmijët. Shëmijë cerebrale, më putin do.